Tolerimin e festimeve me fotot e diktatorit dhe shamit e pionerve të Enverit edhe në prag të mbërritjes së atit të shenjt në Shqipëri. Partia Demokratike nuk është ndryshe veç si provokim të kryeministrit Rama dhe sjellje hipokrite për vizitën e Papës. Ky demonstrim është një hipokrizi e ulët e Edi Ramës, teksa Tirana e pret Papën me fotot e martirëve të klerit në bulevard, qeveria bën parad me fotot e vrasësve të priftrinjve në qytetet e tjera. Këto festime në vendlindjen e Enver Hoxhës së Gjirokastër u lexuan si një parakalim qeveritar i paralajmëruar nga Rama. Ky demonstrim qeveritar që ndodh vetëm 3 ditë para vizitës Papës në Shqipëri është një fyerje për mesazhin që Ati i Shenjtë dha lidhur me vizitën e tij. Ai u shpreh se do të vizitojë një vend që ka vuajtur shumë për shkak të regjimit të tmerrshëm ateist. Ky është provokim dhe gesti më i keq para vizitës historike të Atit të Shenjtë, tha kreu i deputetëve demokrat, teksa u shpreh se socialistët në ndrejtimin e Ramës nuk po e rezistojnë dot zellit për të rehabilituar figurën e Enverit as në këtë ditë të veçantë për vendin ton. Socialistët në ndrejtimin e Ramës nuk ndalojnë në rehabilitimin e figurës së Enverit as këtë ditë të veçantë për vendin ton. Ky është një provokim i hapur që i bëhet shoqërisë dhe vendit tonë më të vuajtur në kohën e diktaturës komuniste, ku prej regjimit të Enverit mira u pushkatuan me dhe pa gjyq, mira u internuan dhe gjithë qytetarët u privuan nga lirit e drejtat themelore të njerëzit. Duke cilësuar manifestim komunist nën kujdesin qeveritar, Paloka tha se Partia Demokratike e dënon atë dhe kërkon ndalimin e menjëhershëm të këtyre provokimeve ndaj shoqërisë shqiptare.